Vokalisti i grupit Djem të Detit Gentian Demalia, i cili u nda nga jeta një ditë më parë, është përcjellë sot për në banesën e fundit. Gentian Demalia u nda nga jeta para kohë në moshën 40 vjeçare, pasi prej vitesh vuante nga një sëmundje tumorale. Mesditën e kësaj të mërkure, familjar, të afër, më miq, figura të politikës, bashkëpunëtor e dashamirës të këngëtarit Gentian Demalia, zhvilluan homazhin në nderim të tij në ambientet e RTS-s. Gjatë omazhit, Gentian Demalia u shoqërua në tingujt e këngëve të tij më të njohura, ku ai thurte vargje jetës, ëndrave, po edhe vdekjes. Zëri i tij shpërthyes dhe shpirti luftarak i grupit Djem të Detit, vokalisti Demaliaj, do të mbahet mend për publikun me këngët hite Mos Qaj, Jo Tani, Ëndra që për ty i thura, Epos, Jakub Feri e të tjerë. Vokalisti Demaliaj me grupin e tij ka marrë pjesë në shumë koncerte dhe festivale, ku nuk kanë munguar as çmimet, vlerësimet dhe duartrokitjet e forta nga publiku. Por sot me slotëve, trëndafilave të bardhë, miq dhe dashamirësit e vokalistit Demaliaj i dhan duartrokitjen e fundit në reagimin e tij nga kjo jetë.